Citon edhe një të pavërtet, që në fakt kanë qënë deputetët e opozitës, që kanë shmangur mundësin për dialog politik mes majorancës dhe opozitës. E vërteta në fakt, që di çdo qytetar shqiptar, është që opozita prej 3 muajsh është në një betejë në kuvendin e Shqipërisë për të kërkuar respektimin e drejtave të veta kushtetuese dhe në çdo mesazh publik të transmetuar prej meje si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por dhe nga kolegë brenda grupit, kemi shprehur gatishmërinë e plotë për gjetur zgjidhje dhe për të dialoguar në funksion të respektimit të kushtetutës dhe rregullores së kuvendit. Ka qenë majoranca ajo, dhe unë ndjekë e qartë që presidenti nuk e ka konstatuar këtë, që jo vetëm nuk ka patur asnjë reflektim, nuk ka bërë asnjë përpjekje për dialog politik, por në të kundërt ka shtuar masat agresive, arrogante ndaj opozitës në kuvend. Prandaj dhe Zoti Begaj, pas sjedhjes së tij të ditës së hënë, dhe dua të sqaroj, unë kam njoftuar paraprakisht kabinetin e presidentit të Republikës mbi atë që deputetët e opozitës do të bënin në seancën e të hënës. Dhe ishte zgjedhja e presidentit që të vinte në seancë dhe të keq përdorej nga Edi Rama. Nuk ishte asnjë surprizë për të mbi atë që ndodhi në seancën e të hënës, sa ko për të shmangur çdo keqkuptim në lojalitet të plot, jo me Zotin Begaj, por me atë që përfaqëson Zoti Begaj, kreun e shtetit dhe përfaqësuesin e unitetit të popullit, edhe pse njoftimin për pjesëmarrjen e tij në seancën e të hënës, deputetët e opozitës e mësuan nga diskutimet e bëra në grupin parlamentar të Partisë Socialiste, përsëri zgjolla një rrugë konstruktive, ta informoja ato paraprakisht mbi atë që do të ndodhte në seancë për të shmangur çfarë do lloj keqkuptimi apo përplasje me institucionin kushtetues të presidentit të Republikës. Dhe pas atij akti ku kreu i shtetit lejoi Edi Ramën ta keqpërdorte për të krijuar një tjetër alibi të dhunimit të të drejtave kushtetuese të opozitës, sot presidenti i Republikës humbi përfundimisht shancin të jetë mbi palët, të jetë përfaqësues i unitetit të popullit, të jetë garant i funksionimit kushtetues të institucioneve. Sot presidenti i Republikës na tha se që ai të ushtrojë kompetencat e tij kushtetuese do duhet jap aprovimin Edi Rama. Dhe këtë e bëri nëpërmjet këtij njoftimi publik. Pra nëse ne, opozita, bijem dakord me majorancën, presidenti e kthen ligjin për rishqyrtim në kuvendin e Shqipërisë. Në fakt, detyra kushtetuese e presidentit është ta kthej ligjin kur konstaton problematika dhe vetë presidenti në njoftimin publik ka konstatuar problematika. Presidenti e konsideron regres në raport me të drejtat aktuale të deputetëve të opozitës, formulimin se për çfarë do duhet hetojmë apo të mbledhim prova ne, do duhet ta vendos majoranca. Por ky nuk është thjesht një regres. Ky është bllokim total i kontrollit parlamentar, një e drejtë kushtetuese që një të katërt së kuvendit Shqipërisë, kryesisht deputetëve të opozitës, i njihet nga neni 77 e kushtetutës. Nga ana tjetër unë dua të shpreh keqardhjen që presidenti ende nuk e ka kuptuar se cili është roli i tij kushtetues në kthimin për rishqyrtim të një ligji. Presidenti nuk e rithen ligjin për rishqyrtim në kuvendin e Shqipërisë vetëm kur konstaton problematika me zbatimin e kushtetutës. Presidenti mund të kthejë një ligj edhe ku përmbajtja e tij është e paplot, ku përmbajtja e ligjit është e paqartë. Dhe vetë presidenti konstaton që po, deputetët e opozitës kanë të drejtë kur thonë se
Në ligj mungon një dispozit se si ngrihet në mënyrë automatike komisioni hetimor kur të kërkon 1/4 e deputetëve të kuvendit të Shqipërisë. Mirë po, thot presidenti, nuk ka një dispozit që e ndalon ngritjen e komisioneve. Ku fakti është që në ligj është vënë një dispozit që i jep të drejtë majorancës të kontrolloj kërkesën e depozituar nga 1/4 e deputetëve në kundërshtim flagrant me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese që shprehet qartë. Miratimi nga majoranca në seancë plenare është një akt me karakter formal dhe majoranca nuk mund të refuzojë ngritjen e një komisioni hetimor ku këtë e kërkon 1/4 e deputetëve. Unë nuk dua sot të mbaj një tjetër qëndrim për aktin e turpshëm të presidentit të Republikës, që jo vetëm vendosit miratoi apo të shpall një ligj tërsisht antikushtetues dhe që e thellon krizën e funksionimit demokratik të kuvendit të Shqipërisë, mirë po i bëj thirrje presidentit të ngrihet në lartësin e detyrës. Unë e kuptoj që zoti president është zgjedhur vetëm me votat e majorancës, mirë po ky është një aspekt që ka kaluar. Në momentin që presidenti është betuar mbi kushtetut, do duhet sillet si institucion mbi palët dhe përfaqësues i unitetit të popullit dhe jo si vartës i kryeministrit të Shqipërisë. Sepse nuk është minister, nuk është as drejtor, është numri 1 i shtetit shqiptar, është garanti i të drejtave të qytetarëve dhe është garanti i funksionimit demokratik edhe të institucioneve tjera, duke nxitur gjithmonë dialog politik dhe jo duke i fryr përçarjes dhe akteve që e vendosin institucionin e presidentit përballë deputetëve të opozitës. Presidenti i Republikës nuk duhet jetë përballë popullit opozitar, por do duhet ta përfaqësojë popullin opozitar. Akti i sotëm i dha fund shansit që ne i kishim dhënë gjatë gjithë kësaj kohe presidentit që ta luante dhe ta përmbushte këtë mision. Po. Së pari më duhet të sqaroj që mbledhja e nesërme është akti i tretë i një strategjie që është diskutuar në mbledhjen e të hënës në grupin parlamentar të Partisë Socialiste, pra fillimisht deputetët e opozitës do duhet provokoheshin nga ardhja e panjoftuar e presidentit të Republikës, që mesazhi i tij nuk ishte as në rendin e ditës, e kryen këtë akt të parë të strategjisë tyre të provokimit të opozitës. Së dyti, akti i ditës djeshme, ku edhe pse dihet publikisht një vendimarrje e pjesës dërmuese të deputetëve të opozitës për të mos lejuar normalitetin e funksionimit në kuvend, u tentuan mbledhjet fizike të komisioneve për të pasur konflikt mes deputetëve, e njëti skenar aktin e fundit e luan nesër përmes mbledhjes së komisionit të reformës zgjedhore me